falim direkt për ftesën. Ai falënderoj edhe panelistët të tjerë për çështjet interesante të cilat e ngritën. Politika është një çështje e ditës dhe për të përfshirë në politikë sigurisht që lipset një inteligjencë e lartë, ndërgjegjet e vetdije e lartë. Logikisht, vetëm një individ i pjekur që mund të diferencojë të mirën nga keqja mund të quhet i ri i përkryer në jetën politike. Por kush mund të jenë këta të rinj të përkryer? A ka ndonjë formulë magjike për përzgjedhjen dhe dallimin e këtyre të rinjve? Jo, historia jonë tregon që jo, fatkeqësisht nuk ka një formulë të duhur për të zgjedhur elitën e të rinjve për të përfshirë në politikë. Dhe mendoj që pikërisht këtu fillon dhe ngjit procesi i përfshirjes së vendimtarëve në vendimtarjet e të rinjve. Kjo është e para punës. E dyta punës është që ne jetojmë në një shoqëri që problemet nuk kanë të sosur. Një pjesë e mirë e armësohen pa dyshim që varet nga një të rinjt. Në shoqëritë perëndimore të rinjt mund edhe të mos merren aqë shumë me politikë, por duhet të kemi parasysh që ata kanë kaluar vitet e tranzicionit dhe vot e din që vota e tyre nuk dhunohet dhe që meritokracia e ka dyert e hapura. Në fakt nuk e kuptoj pse tek ne politikanët janë aqë të shqetësuar nga procesi i përfshirjes së të rinjve në vendimtare, ku do ta krahasoja një lloj sikurse me zhvillimin e shpejtë të teknologjisë, të cilë i bën një konkurrencë të madhe arsimit tradicional, por njëkohësisht edhe e zhvillon, e stimulon, e ndikon në zhvillimin e arsimit modern. Këtë do të thëjë edhe për të rinjtë të cilët përfshihen në politikë, se ata pavarësisht që mund të bëjnë një lloj konkurrence politikanëve tradicionale, ata padyshim që japin një kontribut të pazëvendësueshëm në jetën politike. Unë jam njëri që studioj, jam njëri që kam ëndra një lloj sikurse gjithë të rinjtë e tjerë në Kosovë, prandaj të rinjtë duhet të zgjohen, qoftë duke u bërë anëtar të një forumi politik, qoftë duke marrë pjesë në jetë të ndryshme, qoftë si shoqëri civile, me synimin e përbashkët për të kthyer sistemin në shenjat e tij. Ndaj mendoj se duhet të jemi aktiv dhe të themi fajkonisë si cili në kohën e tij shprehi se në Shqipëri nuk ka, në Shqipëri dhe në Kosovë nuk ka të rinj, të rinjtë nuk marrin pjesë në zhvillimet e shtetit, ne jemi rinja dhe ne mund të ndryshojmë. Me falë direkt.